Vajzën e ka panikun në timon, shkakton aksident të rëndë të fresku në Tiranë. Një aksident i rëndë ka ndodhur pak më parë në zonën e freskut në Tiranë. Një makinë drejtuar nga një vajzë, sipas dëshmitarve, është futur me këtes me shpejtësi të lartë. Drejtuesja, duke të kapur nga paniku, ka humbur kontrollin e mjetit. Makina ka dalë nga rruga dhe pasi ka hipur në trotuar, ka goditur shumë fort një mjet të parkuar pranë një dyqani, duke e përmbysur atë. Zhurma dhe frika që ka shkaktuar të banorët dhe të pranishmit ka qenë lartë. Fatmirësisht, nuk pati viktima të kalimtarët. Zona është mjaft e populluar në këtë orë të mëngjesit. Shumë afër është një shkollë dhe një varg dyqanesh që sapo ishin hapur. Sikur makina jashtë kontrollit të mos ishte përplasur me makinën e parkuar në trotuar, pasojat do ishin më të rënda, pasi mund të përplasnej me njerëzit. Vajza e plagosur është marrë me urgjencë dhe është dërguar në spital. Aksidentet me shoferët femra në timon kanë një rritje të dukshme kohët e fundit në zonat urbane. Ekspertët kanë vënë re një dukuri që ndodh shpesh me femrat në timon, veçanërisht në muajt e parë pas marrjes së patentës. Në moment të paniku, ato ngatrojnë pedalin e frenave me ato të gazit, duke mëshuar fort tek ky i fundit, me mendimin se janë duke frenuar, por në fakt po bëjnë të kundërtën.